Këto operacione u realizuan nga Spitali Amerikan. Përshëndetje miq dhe mirë se vini në Doktor Plastik VIP. Me autore Elda Laze vim në një edicion special ku pacientët e Spitalit Amerikan dhe personazhet të Doktor Plastik nuk janë më njerëz të zakonshëm që vinë me histori dhe dëshirën për të ndryshuar një problem estetik. Vim në këtë sezon me personazhe VIP dhe ndë një peng të vogël estetik që ata kanë me vete. Një emër big, jo nga ata të krijuar nga rrjetet sociale apo programe roz, do të kemi këtë episod. Nuk ka nevojë për prezantim, emri saj është brand, brand në biznes, brand në gjurmët që ka lënë si tekst shkruese dhe interpretuese në festivalin e këngës magjike. Brand në të bërit art në mënyrë elitare dhe të sofistikuar e njëkohësisht duke qënë modeste dhe pranë publikut si asnjë artist tjetër. Kemi nderin, privilegjin dhe kënaqësin që në këtë episod të Doktor Plastik VIP kemi një rozë, ndjekim historinë e Rozana Radit. Elda, në shpe, ja do vi për pak. Çantën kra, kokën e qefit, ciao. Ciao. Kjo është persona që po më intervista. Është një nga mikeshat e mia më të mira, me të cilën me mesazhe nuk merrem kur vesh. Ndaj erdha të takoj personalisht. Për vetë faktin që i besoj verbërisht në profesionin që bën. Ajo, për publikun dhe ti për mua, është një person, ose mund të them një mike komplekse, e cila di gjithçka për çdo gjë. Nëse do të vinte rasti ti kërkoja një mendim, për sa i përket pamjes estetike, por para se të shkoja te një doktor, doktoresh, spital privat, shtetror, etj, etj, do t'i bia numri telefonit asaj, më dhe në ty. Pse? Sepse gjithë të vite eksperiencë punë, ty të ka rënë rasti dhe fatit punosh me doktor të mrekullueshëm dhe e di mirë se kush është i duri dhe sepse e para njerë, po them, njeriu duhet ketë feeling me doktorin. Por sigurisht dhe me personin i cili dita drejtoj të ka i që do njerë njerëzit kanë bërë dhe gabime ku kanë zjedhur doktorin estetist. Dhe gabimet të dukshme që ne që nuk kemi profesionist, i dallojmë në portretet e njerëzve ose në trupin e tyre. Kështu që ardhja ime sot ka dy faktorë, është për të rregulluar ato gjërat e vogla që unë gjithmonë, unë kam qenë një nga të parat që kam bërë ndërhyrje në trupin time dhe kam thënë. Madje kam thënë në një revist ku ju, për publikun dhe ti, për mua, ishte e kryer redaktore. Kështu që vendosa ta bëj publike këtë gjë, për arsye sepse, jo sepse jam snobiste, për sepse kështu jam një jetën time, nuk, italianë thonë nuk kam qime në gju, po është gjua. Unë kam patur një trup shumë të mirë, që e vogël, dhe për çuditë time dhe në moshën që jam, njerëzit mund të googlojnë dhe të shikojnë moshën time me që ti nuk e the, unë nuk e kam problem. Kam një mish shumë të fort. Më ka rastisur që në disa dalje të mijat, përsa i përket festivaleve dhe daljeve të mija publike, shpesherin do të gjithve që shtojmë, heqim, dhe mua ato dalje ndo një herë, në shumë të në raste më ka rastisur kur kam shtuar. Por kam patur gjithmonë një trup të rregullt, jam ndjer mirë me trupin tim, dhe në pandemi, me thënë të vërtetën, pata një shtim
tulesh, ta themi kështu në gjuhën popullore, sepse ti e ke parë, shpesh herë diskutojmë të dyja, gatuaja shumë, përveç se riashtri dhe lexoja, gatuaja dhe u shesha. Të thoni ju si mbani linjat, po ja, pra ja, më i zimër. Në rigu. Hajde, hani vetë se unë ti me në brejë. Ja, si që shikoni, pas mesnate, po ha, në tjetë ka qka valë. Po u shqesha keq, u shqesha, kush nuk u shqyë keq në pandemi. Kështu që si rezultati kësaj, erdi një shtim peshe nga, do me në mora 10-11 kg, dhe 11 kg është shumë. Dhe pastaj vendosa, duke qenë që disa pjesë të trupit i kam dhe pak genetike, për shumbull krahët, unë sa do të shëndoshem, është kjo pjesa, më falni se unë jam bërë me spray këtu, unë kisha një gjirime dhe jam bërë me një spray nxirës, dhe këtu jam e bardhë dhe këtu jam e zezë. Kjo pjesa këtu e krave, sa do që unë, do me thonë, kam pyetur dhe njërës që meren me fitness, është pjesa më e vështirë për të hequr. Do me thonë, është kjo, është edhe pjesa më e vështirë për të vënë muskuj, është pjesa e barkut. Dy pjesa që unë i kam patur problem gjithmonë kur unë merja kile dhe bia në kile. Se ti në momentin që bie në kile, sigurisht gjeja varet, nuk rri më edhe me moshën. Dhe mendoj që kjo është një pjesë problematike imja dhe po të shikosh gjithë daljet e mia televizive, nuk i kemi rripa. Sepse kjo këtu më ka pënguar. Dhe pjesa e barkut. Pjesa e barkut pas një dobësimi që nuk bëra asnjë lloj diete, thjesht mbajta një regjim ushqimor që mendoj që të gjithë duhet bëjmë një regjim ushqimor, ne jemi mësuar keq sepse ham vonë në Shqipëri. Në orat 10 ham yndyrna, unë zjohem vonë, por dhe flë vonë. Fakti që flë vonë më bën të takoj disa herë gjatë natës frigoriferin tim të dashur. Blej ëmbëlsira, i fshej, bëj, jam një adhuruse e ëmbëlsirave. Dhe kjo më ka bërë që krahët edhe barku të shtoj pak më tepër se ç'duhet. Tani që kam rënë nga pesha. Tani unë jam bërë pak e fiksuar, edhe kam në shtëpi kam peshoren. Sa kthehem në mbrëmje në shtëpi, bëj dushin, peshohem. Ngrihem në mëngjes, peshohem prap. Nëse një ditë kam shtuar 1 kg, unë ditën e nesër më bëj detox. Po, njerëzit nuk e besojnë, sepse ti e di shumë mirë se sa të vështirë e ka mund të bëj një analizë gjaku. E kam të tmerrshme, por mua më ngushëllon ajo gjëja që jam në gjumë. Ajo gjëja më ngushëllon. Dhe madje, kur unë kam bërë ndërhyrjen e parë, e kam thënë edhe, kam shkuar me komision atje. E rëndësishme është sa të më bëj narkozën, se po më bëj narkozën pastaj, po të arrit deri te narkoza e kam shumë problem. Shoqjet e mia kur i thash nuk e besuan, sepse un kam qenë gjithmonë kundra, edhe pse kam qenë një nga të parat që kam bërë ndërhyrje në gjoks, nuk e besuan, por kam bërë një bast me atën, atë shoqja ime ngushtë jeton në Itali, edhe e pres në aeroport. Për t'ja vërtetuar që kjo gjëja është e vërtetë. Mirë do ta bëj, po ti marr dhe lekët atë do se kam bën bastin. Qefi madh adoleshencë, të pinj një qoks të madh. Shkova atje dhe më thot doktori, dëgjoj, ti je shumë mirë, shumë bukur, s'ke nevojë. Jo, do ta bëj, se kishte fillu koha e videoklipeve, gjithë si bulgarët në atë kohë, sa më shumë, edhe unë, se të mos isha edhe unë si një bulgare e vogël. Po publikut nuk intereson më fare se çfarë bëj unë në jetën time private. Publiku mua më do për atë që unë i servira atyre. Publiku më do për mënyrën se si shkruaj, publiku më do për mënyrën se si këndoj, publiku më do për mënyrën se si unë prezantoj, për humorin që unë kam. Dhe unë jam në këtë jetë për të kryer një mision. Dhe mendoj që atë që publiku meriton të marri, unë besoj që jam munduar t'ja jap atyre. Nuk mendoj që publiku do t'ulet para ekranit dhe do të shikoj ndërhyrjen time ose pse Rozi e bëri ose pse Rozi nuk e tha ose pse e tha. Këto gjëra për publikun tim, publiku që mua më ndjek. Mendoj që publiku tim nuk hyn më fare në këto gjëra.
publiku im dhe në momentin që do më digjoj duke e më intervistuar ti, kam pushtime që do të thotë, ta e kështë e konduar dhe një këngë. Qarë me ndonjë që do të sjeli, qa mund të përmirësoj kjo gjë një të në tënde? Asgjë, nuk është se unë kjo do më regulloj jetën, kjo ndërhyrje do më regulloj jetën, ose do më bëjtë më e sigur të asgjë. Thjesht kam disa kanatire që ta që kam dëshirë t'i vesh edhe. Absolutisht. Pse mos t'i vesh dhe unë, a kupton? Kash. Të them të vërtetën edhe dua që më pyesin shoqjet shpesh, më kërkojnë idetë. Rozi, njef se tani shpesh njerëzit janë shumë kurios të dinë çfarë kanë bërë në fytyrë. Ndoshta i duken pak më ndryshe. Dhe po, është e vërtet që i duken pak më ndryshe, sepse sigurisht një dopsim i mirë të ndikon edhe në fytyrë. Por ndërkohë, duke kaluar vitet, ti merr eksperiencë se si trajtosh lëkurën tënde, fytyrën tënde, se kush janë gjërat e duhura. Prandaj shpesh më pyesin njerëzit, që Rozi çfarë të bëj? Dhe unë kam një xholi në xhep që quhet Elda Laze, që e pyes për çdo gjë. Dhe më vjen mirë që ti je prezant dhe bën pikërisht këtë emision, sepse njerëzit ku nuk ndjen mirë, unë mendoj që kanë nevojë të bëjnë ato që të jenë të lumtur. Dhe ky është një dhe të gjithë ato që bëjnë këtë profesion, doktorët, që i bën njerëzit të ndjen mirë me veten e tyre të lumtur, besoj që kanë një vend shumë të mirë, do të gjejnë një vend shumë të mirë në paraj, sepse krijojnë vetëm lumturi. Dhe ty duhet të falenderojnë shumë veta, sepse ke titur ti çosh në rrugën e duhur te doktorët e duhur. Se ka, mos harojmë, doktorë, doktor. Përveç kësaj, njerëzit kërkojnë në një herë, realisht kërkojnë edhe ndërhyrjet për cilat nuk ka nevojë. Dhe mua kjo gjë më ka shqetësuar shumë të shumë njerëz që kanë ardhur, madje edhe tek personazhe publik, që na kanë ardhur te doktor plastik, që kanë kërkuar për shumë kanë patur, dhe unë kam thënë edhe nëpër intervista të tjera, nuk kanë patur nevojë për një ndërhyrje, për të fiksuar dhe të vënë në presion, nga presioni social, nga çfarë shikojnë në Instagram, kërkojnë ndërhyrje që bëhen trend. Si e shikon këtë punën e presionit social tek personazhet VIP? Nëse do më kishe pyetur në një kohë tjetër, ndoshta dhe unë do t'isha bërë virale, duke bërë diçka të tillë. Informacioni vjen më i shpejt tani. Të rinjt kanë rrjetet sociale, lexojnë më tepër dhe Kim Kardashian po bën namin në Amerikë. Sigurisht këta e kanë rinia e sotme e kanë pak si pasqyrë atë imazhin e Kim Kardashian, duke parë që si ka qenë dhe si është bërë. Si një grua si Kim Kardashian me një paraqitje normale, bëhet të arrit maja duke u bërë një yll në të gjitha, si në format e trupit, të fytyrës, të buzëve, edhe motrat e saj, dhe janë bërë një model për gjithë të rinjt shqiptar. Tani, kjo është modeli jetës që ata u servirin, çfarë mund bëjmë ne? Asgjë. Çdo njeri ka motën e vet jetës, se ku do të shkojë, se çfarë do të bëjë. Ka vajza që duan të bëhen thjesht të bukura, ka vajza që duan të shkollohen. Por unë nuk jam me idenë që një vajzë që bën gjoksin nuk mund të jetë një vajzë e zgjuar. Madje nuk e di, unë madje jam me idenë që dhe pse është e zgjuar, pse mos ta bëj gjoksin? Ose pse mos bëj një problem që e ka në fytyrë? Po le të kënaqen. Le të bëjmë diçka që i nevojitet, kurse këto gjëra që nuk nevojitet, që kam dëgjuar ca e që brinjësh e këto, nuk e di, këto më duken absurditet. Jam dakord për çdo ndërhyrje që bëhet për të rregulluar paraqitjen e jashtme, por çdo gjë me karar. Ka një gjë që njerëzit bëhen të varur, unë kam pas edhe kam shoqe të cilat kam bërë diçka në fytyrë dhe i ka pëlqyer vetja ashtu dhe kanë filluar të bëhen të varur, prandaj fryhen aq shumë që shikojmë figura që janë më të fryra se çtuat. Jam dakord, po. Ai solucioni që fusim në fytyrë fillerat e gjërat ka një afat kohor që ti duhet ta respektosh. Pse shton. Ku do shkosh? Unë takimin e parë me doktoresh Rezartën, kam patur një feeling shumë të mirë. Mënyra se si buzqesh kur hyn, ajo ka një buzqeshje prej adoleshenteje. Dhe të merë kështu me një herë dhe të po, aq më ka pëlqyer ajo buzqeshja e saj me atë buzëkuq që mbaj kafë të saj, sa më dukë si kur pa hyrë në sallë, mua Rezarta më dha një besim dhe një dëshirë për të hyrë duke kërcyer në sallë. Sepse ka të bëj shumë edhe thash edhe ky feeling që duhet kesh, dashuria që duhet kesh me doktorin. Dhe Rezarta, pasi më dëgjoi për problemet, dhe kur i thash Rezarta, e kam shumë të problemin e kraut. E di që më tha, një qik e keta, nuk e ke shumë. Dhe kur thot Rezarta një qik, ti thua,
A, një qik. Imagino të më prekje dhe rezerta, me dërën do bëm? Pa grafarë. Po gati për salë me një valë dyshe me ty dhe me rezin. Një kombinim interesant mes liposucionit të krave dhe barkut për këngëtaren Rozana Radi për të hequr disa gram më shumë. Megjithse me një pamje sex simboli, Rozana Radi kërkon të ishte perfekte. Doktoresha më e famshme në Shqipëri, Rezarta Kapaj, nuk hezitoi të bëjë një kombinim mes liposucionit të krave dhe liposucionit të barkut brenda një dite. Ndërhyrjet u realizuan në Spitalin Amerikan 2, i cili operon që nga viti 2008, duke mirëpritur mira pacient që e kanë zgjedhur dhe besuar për të pasur një trup më të bukur, një pamje perfekte, apo revizionim të një dëmtimi të mëparshëm. Kirurgjia plastike në Spitalin Amerikan ju ka dhënë përgjigje kërkesave të gjitha atyre që kërkojnë një pamje më të sofistikuar, si dhe është sot spitali me besueshmërinë më të madhe, jo vetëm në Shqipëri, por edhe përtej kufijve, duke u kthyer në një pikë të rëndësishme për turizmin mjekësor. Me kirurgët më të mirë, teknologji moderne, kujdes cilësor mjekësor, gatishmëri absolute për t'u shërbyer pacientëve 24 orë në 24 në 7 ditë të javës, në Spitalin Amerikan në Departamentin e Kirurgjisë Estetike dhe Rikonstruktive, realizohen të gjitha llojet e ndërhyrjeve estetike, të fytyrës si profiloplastia, lifting fytyre, rimodelimi shëpallave të syve, të veshëve, të hundës, lipofilling total face, ngritje vetullash, cat's eye, lip lift, mini lift e shumë korrigjime të tjera estetike. Si dhe rimodelimi trupit, lifting i kofshëve, i krave, i gjoksit, zmadhim dhe zvogëlim i gjoksit, abdomenoplastik, liposucion total trupi, lipofilling i të pasmeve me dhjam ose rimodelim i të pasmeve me protez. Krahas ndërhyrjeve estetike kirurgjikale, në Spitalin Amerikan ofrojnë gjithashtu edhe kirurgji rikonstruktive, ku mund të korrigjohen dhe riparohen defekte morfologjike dhe funksionale apo humbjet substanciale të indeve të ndryshme të lëkurës, në lëkurës, muskujve, kockave e të tjerë, të lindura apo të fituara nga trauma, tumoret ose së mundje degenerative. Gjithashtu në këtë departament ofrohen dhe 10 shërbime të tjera jo invazive të dermatologjisë dhe estetikës. Për më shumë informacion, unë ju ftoj të klikoni në faqen web www.spitaliamerikan.com ose të telefononi në 04-235-7535. Magistrale, magistrale, tu credi che non ti dico?
isha i maqecu, nuk isha asur kur një vajzë të këti lori. Me të në drejtën, ishte hera e parë që qëndroja për balë një vajzën dhe nuk i kisha mendje të seksi. Unë kam dëgjuar aq shumë për ty. Të gjithë flasin për Rezin edhe unë kam marrë më tepër për këtë buzëqeshje tënde. Se njeriu e para duhet të ketë feeling me doktorin, e dyta pastaj i ndihet puna. Po gjëja e parë është buzëqeshja dhe këtë buzëqeshje tënde që e ke ti, unë mund ta fik telefonin. Këtë buzëqeshje tënde që e ke ti, rrallë se e gjen tek doktorët, duke qenë që unë jam dhe pak fobike, frikacake, kam ardhur të bëj ca gjëra. Unë kam qenë e para në Shqipëri që i kam vënë këto. Kur këtu çdo gjë quhet tabu. Dhe e para që e kam thënë që i kam bërë, nuk jam kundra ndërhyjeve estetike, ndërkohë nuk kam patur nevojë se falë zotit prindit më kanë dhënë një fytyrë të këndshme me tipare, po flasun si prezantuese tani, pastaj do të dëgjoj ty. Dhe kam disa gjëra të vogla, duke qenë që jam dobësuar. Sa kilo kërë? 12-13 kg. Kam këtë problemin e kraut, që kam patur gjithmonë problem, dhe kur kam qënë më e dobet, këtë nuk veç, nuk para veç kanë atjere, sepse më tregon shumë të shëndosht. Ta shikoj pa kraut e luta? Okej. Shikojnë që këtë pjesën këtu tani si duke të rezi? Ne mund të bëjmë pak. Heqë e diamet e kjo pjesa këtu, edhe është mjaft efikas, lëkura jo të shumë e mirë. Ke lëkur me shumë kvalitet të mirë, shumë të fort. Duke qenë kështu edhe përgjigja e lëkurës ka përqenë shumë e mirë, se ndonjëherë nuk është lëkura shumë e mirë dhe kemi nevojë pasaj për të bërë gjëra të tjera, ndonjë radiofrekuencë, etj. Them se përgjigja do të jetë mjaft e mirë e lëkurës, edhe te kjo pjesa këtu mund të heqim pak fare dia. Okay. Nuk është disa si shumë e madhe, ne po flasim për një perfeksionim tani se sa po, për një sigurisht dramatik. Megjithatë, besoj se do kemi një diferencë të mirë që të vihesh pak më lirisht. Edhe proteza këtu të bie në fazë, duhet një gjë rrumbullakët, sigurisht edhe barkun. Po. Ne kemi folur pak me producenten e emisionit edhe unë kam treguar se si e kam barkun, do të ma shikosh. Të lutem. Mos zgjeroni se kam tur. Okej. Okej. Mirë. Tani një cik angelur atë. Shumë të bukur. Po. Tani ti di pak to këtu. Po. Në rregull. Për ta, më shumë për ta theksuar pak më shumë format, sepse format janë të tua, është e vërtetë, më thonë, ke shumë të bukura dhe belke. Edhe belka. Pak fare, ja nuk po jesh komplet pantallona për etik, se mund të shohësh pak edhe këmbët këtu. Mund ta shohim edhe atë, po. Mund të kopër etik të këto pak mbrapa, ta shohim pak këtë pjesën këtu. Okej. Shumë mirë. Në rregull. Mendoj që kjo pjesa që na ka mbetur në çik mbas rënies në pesh, ne mund ta pastrojmë fare mirë. Nuk bëhet fjalë për një sasi shumë të madhe që mund të rrezikoj ose ku ta diun. Përsëri, cilëtia e lëkurës është shumë i mirë, na përgjigjet mirë, them se do kemi një përgjigje të mirë të lëkurës. Edhe do hollojmë pak të pjesën këtu, them se do ta dalim mirë. Rezi, unë kam shumë besim. E parat e ty njerë. E dyta, duhet të njohë personalisht anestezistin, se posishtë edhe aji me të busjeshe këshu si tënde, zorë se do më fustin në salë. Mendoj që të futaj mu në salë është shumë e vështirë. Dhe fakti që të kam zjedhur ty që mjetë besim, kjo, me thënë, të bën shumë më të mirë se që ja. Faleminderit, shumë faleminderit, bravo. Të them të drejtën, nuk është fare pa dhimbje, është ndërhyrje kirurgjikale, sidomos në vendet ku punohet afër me kockat, ke pak më shumë dhimbje, te kjo pjesa e ka fazën e kraharorit, barku të dhëmb pak, kurizi, pjesa e shpinës. Çfarë dhimbje janë këto? Këto janë dhimbje më shumë sikur je vrarë në një vend, sikur ke bërë shumë palestër, sikur ke kapur në një muskul, janë dhimbje të tilla. Do të thonë, bëhet i qetë këto ditë? Në momentin që je shtrirë dhe nuk lëviz, nuk ke ndonjë dhimbje kështu të çfarë. Në momentin që i lëviz ato vendet, atëherë të dhëmbin disi, po e gjithë kjo është maksimumi 4-5 ditë. Ky lloj diskomforti vjen tamam. Domethënë, dhe ndryshimin kur e shikojmë ndryshimin. Ndryshimi duket më një herë, ç'është e vërteta, por ka shumë entja. Në fillim direkt mbas ndërhyrjes, pastaj me kalimin e kohës ajo entja bie dhe kur bie entja çdo gjë duket shumë më qartë. Fillon të duket ato drejtjet e holla të barkut për shembull, ose tek pjesa e kurizit.
Dhe duke qenë kështu, dalohet çdo gjë më mirë kur heq korsen, që zjata afërsisht një muaj gjysmë diçka e tillë. Në krah të kemi. Po, të krah mbahet 2 javë, nuk ka nevojë për më shumë se aq, se krahu është patjetër sasia shumë e vogël se sa pjesa e trungut. Kështu që për 2 javë besoj se jemi mirë, tani edhe në këtë stin jemi në rregull sepse pak a shumë filloi që të jetë koha më e freskët, që rekomandoj. Mund të mbash lirisht ato. Ato drena quhen këto që dalin, çfarë do t'i kemi ato? Ato janë të shkurtra, janë thjesht për të pastruar më një herë mbas ndërhyrjes, pastaj mbas asaj kur del nga spitali nuk i kem më. A do të më hiqni vetëm unë mbaj një natë ato dhe të ditën tjetër? Po, do bëhet një pyetje se unë shikoj shumë kështu video operacione gjëra. Këto çorape që veshim gjithmonë, që i mbajmë në këmbë, për çfarë janë? Për të mos kaluar një trompoz në çorapet e variçeve? Po, çorapet kur bën dikush një operacion. Po, për ato janë fiksuar ato. Unë do t'i mbaj veshur ato çorape? Do t'i mbani veshur, po. Sa ditë do t'i mbaj ato? Vetëm derisa të dalësh nga spitali. Në momentin që fillon të lëviz normalisht. Unë nuk ka ndonjë problem, mund të mbaj në shtëpi. Se. Okej. Nuk ka ndonjë problem, do të thotë ato janë sidomos në raste që kemi rrezik të lartë për tromboz, po duke qenë se moshën e kemi të re. Okej. Rreziqe të tjera nuk kemi nga ana shëndetësore, nuk ke pse të mbash shumë gjatë. Do të bëj edhe një pyetje të fundit, është pyetja më serioze, domethënë nga gjithë fobitë mia. Ktu jashtë para se të vim në spital ose të futemi në dhomë, që marrim atë emocionin e frikës e gjërat. Gjob marrim edhe për makinë. Rezion në dorën tënde. Të lutem stafin e dua të qeshur, do hym duke kurcyer. Okej. Okay. Okay. Faleminderit shumë. Faleminderit. Plastik VIP do të kemi një nga personazhet më të dashura të ekraneve shqiptare. Ajo bën gjithçka. Dhe të gjitha aspektet e jetës së saj dhe të karrierës ka shkëlqyer si rrallë personazh në showbizin shqiptar. Në Doktor Plastik VIP sot vjen Rozana Radi me të vetmen arsye pasi ka patur shumë besim te Spitali Amerikan me në krye doktoresh Rezarta Kapaj, e cila pas pak do të realizojë dhe konsultën me të. Dita, mirë më njës, si e? Pak e stresuar? Po, po, që është një regu e? Të shohemi në kamë të shifëm? Kam veshur të mbraç nga sikleti. Dhe nuk e uqa se thonë që s'jel fat. Po. Shumë që? Shumë. Atërë do t'i hapim pak ratë për anash këtu. Më do përbal? Më për si fillim përbal, po, vetëm këtu. Faleminderit. Të bëm një dëvizat time, kjo është komplet zona që ne do të punojmë me lipo. Dhe këte, këtë formë shumë mirë. Këtë e më pak komplet në braba të anë. Si Gjirona, jo. Dhe ta ka qdo që ti me në për spitalin. Po. Jusa vjetë këtë në diferencë? 6. 6 vjetë. Që ka të pak protektivë. Unë e më halli me i madhi, andetës. Pas të e bimë fmitë. Këthim, krat. Gjithmon ka qenë gjithmon, shumë? Gjithmon, po gjithmon. Së është është struktura. Ok, në rritë. Shumë. Ok, tani këtë këtë kompletë zonën këtu do të punojmë, do të hollojmë. Okay. Këtë veshëm ato krasat që të mbajnë lëkurën në vëndë edhe. Për 2 javë pas të nuk të ketë më nevojë të mbajnë gjë. Që kështu? Thank you.
Planifikimin e bëm, operacionet do zgjasë rreth 2 orë, do shihemi në sallë tani. Jemi gati për operacionin e Rozanës. Parashikojmë që operacionit të zgjasi rreth 2 orë gjysëm, do 7-3. Gjatë operacionit do kemi një rotullim, sepse duhet që të punojmë shumë mirë në zonat të ndryshme të trupit. Parashikojmë që të heqim një 4 litër, do 7-5 djam. Dhe besoj se kjo do të përkthehet me një rënje në pesh prej rreth 4 kg, plus pastaj që ky si operacion është një operacion konturimi, siç dihet. Rozana ishte shumë e qetë kur u fut në operacion, por pa të mirë ishte shumë pozitive dhe besoj se gjithashtu rezultati saj do të jetë shumë pozitiv. Ajo do të zgjohet e qetë dhe gjatë këtyre ditëve, që janë ditë të cilat kanë pak dhimbje, ne do ta mbajmë në spital, duke e qetësuar për dhimbjet dhe duke e mbajtur gjithkohës në ndëshkim. Atëherë mbaroi dhe operacioni e Rozanës. Në operacionin e Rozanës ne patëm mundësi që të hishtim 5 litra dhjam gjithsej, ishte një sasi mjaft e madhe, është një sasi mbi limitet tona që heqim zakonisht. Bëm një liposakshën shumë të mirë të pjesës së barkut, të pjesës së kurizit dhe gjithashtu të pjesës anësore. Rozana nuk dëshiron të që ta përdorte dhjamin as gjikunde dhe ne gjithashtu ram dakord me të, sepse ajo vërtet që do që të ketë një pamje delikate dhe elegante, edhe mendojmë që në këtë formë ajo do të arrijë një gjë të tillë. Ajo u zhrua me shumë buzëqeshje dhe besoj se ashtu do të shkojë gjithë periudha postoperatore. Jam shumë e lumtur sepse gjithmonë kam pranë njerëzit e mi dashur, ata që më kurojnë me imësinë në detajet më të vogla. Rezi është gjithmonë me mua, gjithmonë më ka kuruar ashtu si duhet. E kam shumë mikesh dhe ja preferoj shumë punën, është shumë e talentuar. Kemi një cover me Badi. Jo se unë e kam patur problem të njëherë daljen time me Badi, po sigurisht njeriu kur vjen në një farë moshe, i fillojnë komplekset, edhe pse mos ta themi që kishte kohë që mendoja që kur dilja në plazh, o po barku, o po krat, o po jam shëndoshur, mua më pëlqen shumë të ha, e ngrëna është një nga kënaqësitë më të mëdha të jetës. Por tani që jam post operacionit të lipos, sigurisht ndihem shumë e sigurt, kam më tepër vetbesim në veten time. Tani mund të bëj çdo gjë, por vetëm se mund të vesh një Badi, mund të bëj dhe makarona, por mos ti ha. Dhe çfarë ju them tjetër? Ndihem mirë, siç më shikoni. Ja edhe këtu siç më shikoni, kjo është pjesa e barkut e imja. Pas 2 muajsh unë jam kjo Rozan që shikoni sot, me një bark të sheshtë, sepse unë barku në kam pas gjithmonë problem, e di që palestra i bën mirë çdo njeriu, po për t'ulur një bark, më duheshin, mos të them 2-3 vjet pas operacionit, sigurisht është një ndërhyrje, për gjithë ato që nuk e din, është një thithje në disa vëndet të pjesës e barkut. Mendoja që do t'a kisha akoma më të tmerrshme se që njerëzit e thonë, po është e lartë, çfarë do bësh, do thithesh, do bësh, andaj këthej. Dhe unë duke qenë një njeri fobik që e kam thënë dhe në intervistën e parë, e kisha pak me më dyshje. Por, si që thash, me busjeshën e rezit edhe të stavit të saj, spitalit Amerikan, ma bën akoma më të letë. Pas operacionit, pas lipos, kur kam hapur sytë dhe kam parë afër meje 4-5 vajzat të spitalit Amerikan, infermiere të cilat më rinin gati për çdo gjë në çdo orë të ditës dhe të natës, ma bën gjën akoma më të lehtë. Sigurisht ato pickimet e para mund të them unë, sepse ndërhyrje është, normalisht janë të bezdisshme, por mendoja që ta kisha shumë më të vështirë.
nuk e kam patur të vështirë, me thënë të drejtën, unë kam ecur dhe këtë mund ta konfirmojnë të gjitha vajzat infermieret në spitalin Amerikan që ditën e parë. Dhe e kam shijuar dhe atë pjesën e pas operacionit, sepse kaloja mirë me pajisjet dhe me thënë vërtetën nuk doja të dilja nga spitali, aq mirë kam kaluar me to. Pastaj, duke qenë tip sportiv, kam dalë dhe në Tiranë, nuk e kam patur problem, kështu që jam ndier mirë ato dhimbjet, ato pak dhimbje që thash pickimet, unë nuk i mbaj mend tani isha futur dhe njëherë, me thënë të drejtën. Po të ishte për rezin, isha futur dhe isha dorzuar në duart e Erzardës edhe një herë tjetër. I jam mirënjohëse dhe do të jem mirënjohëse për gjithë jetën për këtë kënaqësinë që më dha për të parë veten time, siç kam qenë në videoklipin Mr. Yesterday. Unë mbaj mend një moment në të cilin do më vishnin korsen dhe do më ndronin korsen, ishte dita e dytë, mos gaboj. Dhe duke qenë që në spital nuk u ngrita për ta parë veten në pasqyrë, i them njërës nga infermierët, a ka mundësi të më bësh një foto pas të belit, se si më ka ardhur rafinitura e belit. Dhe hera parë që pash trupin tim, ose me thëmë belin tim dhe pjesën për para, si një violin. Aty ishte momenti i parë që thash, Rozi ke bërë gjën më të mirë. Pastaj ka qenë në shtëpi, kur u ktheva në shtëpi dhe u vendosa për para pasqyrës, po shikoja që edhe pijamat më rinin të mëdhaja. Kështu që çdo ditë merja kënaqësinë. Sa herë shikoja veten, ditë pas dite shikoja ndryshime në trupin tim. Jam shumë e lumtur. Nuk di, do të thënë, edhe njerëzit që më ndalojnë në rrugë kur më pyesin, "Ua, Rozana, sa e dobësuar?" Sigurisht unë hyra në sallë e dobësuar, por falë dorës profesionistës të Rezarta Kapajt, unë erda në rafiniturat e mija, atë që unë doja të arrija që nuk e arrita dot as me dietë, as me palestër. Shiko, unë pata një rast në këngë magjike, ku natën finale shkova për të ndjekur këngën magjike dhe pasi mbaroi kënga magjike, disa vajza më thonë, Rozana, ka mundësi një minutë? Thash, po, patjetër. Tani nuk kemi parë festivalin, po shikonim trupin tënd. I thash unë, e preku të hundën me dorë? E prekëm, thanë. Dhe aty i mora një kënaqësi shumë të madhe. Nuk kam pse ta fshe, unë kam qenë nga të parat që kam bërë një ndërhyrje në trupin tim dhe kam thënë, kam qenë madje në një kopertinë ku kryeredaktore ka qenë Elda Laze, si gjithmonë çfarë do që bëj unë, del Elda. Dhe Elda ka qenë gjithmonë në rrugtimin tim, kemi qenë gjithmonë të dyja bashkë. Dua ta falenderoj sepse nëse nuk do të ishte Elda, unë nuk do ta njeha Rezartën. Dhe nëse nuk do të njeha Rezartën për të Eldës, unë nuk do të isha sot këtu duke dhënë këtë intervistë për një trup të ri të Rozanës në një mosh relativisht jo aq të re, se unë sot jam 43 vjeqe. Me gjitha të, jam si sot, jam 20 vjeqe. Thank you.
Jemi në mbyllje të këtij episodi të Doktor Plastik VIP. Jemi kurioz dhe presim komentet tuaja në rrjetet sociale, në Instagram, Facebook dhe në TikTok me emrin Doktor Plastik. Gjithashtu, për të mësuar më shumë rreth rejave të fundit të ndërhyrjeve të realizuara në Spitalin Amerikan, klikoni në www.spitaliamerikan.com. Ndërkohë nga unë Kiara Tito, ju lë takim emisionin e ardhshëm.